Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! A duhet të hani lëkurën e fikut, ekspertis bulon të vërtetën. Shia e mbële fikut është unike në gjdo kafshat, me gjitha të kjo mbërsi e pa shoqë shpesht razohet nga ndjesia e letë pizkuese dhe djekse i lëkurës të fikut. Kurioziteti për elementët që shkaktojnë ndjesi lidhet ngushtë dhe me aspektin e sigurisë të ngrënjes së lëkurës së këti fruti. Si pas të dhënave, lëkura e fikut është kretëstisht e ngrënshme dhe e stigur për konsum, pavarstisht ndjesin së pakënçme që shkakton në kafshatën e parë. Në fakt, ngrënjë e lëkurës bashkë me tullin e frutit ofron një pasurim më të plotë vlerash bashkë me fibrën Ka është të nevojshme? Pse djek lëkura e fikut? Disa njërës me ndoen se pushi i hold që vesh lëkurën e fikut është aji që shkakton këtë ndjesi. Me gjitha të, arsyeja e vërtet e kësa ndjesie, si pas të dënave, i atribohet një enzime të quajtur fitcin, e cila shpërbën proteinën dhe e metabolizonat të në një aminoacid. Kjo është arsyja pëthe gjua djekë sa herë që të hani fiqë të freskët. Jo të gjithë fiqë shkaktojnë djegje. Fiqë të pjekur plotëstisht nuk shkaktojnë djegje, dërsa fiqë të pa pjekur dhe të njomë e kanë këtë veqëri. Nëse fiqë të pjekur mblidhen direkt nga pema, ato janë te për të butë, qullët dhe delikat. A vazhdojnë pjekja e fikut edhe pas këputis nga pema, Fisht mund të zbuten me kalimin e kohës, por kjo nuk do të thotë se ata janë plotësisht të pjekur. Pjekja e frutit shumë fishon në aromë dhe në bërsin, dërsa zbutja thjesht ndryshon për bërin e tullit të frutit. Nëse këpus një fik të papjekur nga pema do të zbuloni, sa i lëshon një lëng të barë të njohur si qumështi fikut. Ky lëng përmbanë sasimë të më dhatë të ficinës. Nëse i një dasha mjërës të fiku të njom, atëherë ju sugërojmë të antanjat të në gjysmë dhe përthyen i pjesët duke nëzirë tullin njash dhe lëkurën brënda. Gjithashtu stiguroni të hish një pjesën e bishtit që mbleth më shumë fitësin. Në këtë mënyrë do të shmangni kontaktin e fitësinës me busët dhe gjuhën. Fisht e thatë konsideron të të i pjekurë. Ndaj për bërja e ficinës është te për e ullët për të shkaktuar një reagim të tilë. Tharje e fiku gjithashtu e leminon e fikut. Kësë i sojtë të të zbulon një se fisht e thatë, nuk shkaktojnë as një ndjesti të pazakont, përveç shje së mirë. Konsumoni disa kokra fiqë gjdo mëngjes nxesë do të befasoni nga përfitimi. Koa më e mirë për të ngrën fiqë në më në mënyrë që ata të pastrojnë sistemin tuaj të tretjes gjatë gjithë ditës. Pastrimi sistemi tretës është një nga veqërit më unike të frutave të ëmbël të verës. Fisht janë një nga frutat më të shkëllqyëra për shëndetin e mëlqis. Ata kanë një nivel të lartë alkaneve dhe prandaj ndimojnë në regullimin e pehashit të tretjes. Fisht janë të pasur me antioksidan që parëndalojnë dëmtimet e shkaktuara nga radikalet e lirë. Kur konsumohen në mëngjes, fish që të organismin, japin energji dhe ofrojnë vetëm mëmbëllësi naturale, lehtësisht të përtishme nga trupi një rjutë. Konsumimi i fiqve në mëngjes shërben edhe si regullues dhe stabilizues i presionit të gjakut për aktivitetin e ditës në vijim falë për mbajtjes lartë të kalqumit dhe magnezit, fiqt janë në gjëndje të relaksojnë e në të gjakut, duke siguruar mineralet e dura për balancimin e elektroliteve. Si pas studimeve, fiqt rekomandojnë për të konsumuar herët në mëngjes edhe për të pasur fuqi dhe shëndet të mirë gjatë ditës. Kjo falë fibrave, mineraleve dhe vitaminave që ata kanë, Fisht janë një burimi proteinës, i fosforit, glukozës dhe kalciumit. Ata janë të pasur dhe me vitamina A, C, D dhe B, të cilat janë thelbësor për lukurën, kockat dhe shëndetin. Për shkak të këti profili, fisht duhen vlerësuar si një ilaq fantastik. Këtu du të mësoni më shumë për vlera dhe përfitimet që mund të merni nga fisht e freskë dhe të thatë, së e zemrës dhe gurët në veshka. Fisht janë të pasur me antioksidant dhe vitamin E, A dhe C. Antioksidantët eliminojnë radikalet e lira dhe parandalojnë së e zemrës dhe gurët në veshka. Kocka më të forta, fosfori, vitamina D dhe kalciumi, të cila gjendën të këfisht, i bëjnë kockat më të forta. Një fik plotëson 3% të nevojës ditore për kalqyum, duke e konsumuar atë gjdo dit mund të pak soni rezikun e shfaqës e osteoporozës. Shëndeti i syve Vitamina A të këfisht për mirëson shëndetin e syve. Konsumoni 3-4 fish në dit për të ullur, rezikun e humbje së shikimit si pastoj e moshës. Fiku, fruta e parajse se cila për të rinë, forëson dhe ruan shëndetin, dhe fshinë rrudhat, një bimë që jep shumë dërsa i nevojitet pak, vetëm toke varëpër dhe ndonjë pikuj, dhe konsiderojt ushqimi njërë për vetit ushqyese që mbartë. Për mbajtje lartë e magnezit, është magnez një nga elementet bazë që e mbronë sistemin tërë njërvorë nga stresi, a është shumë i rëndësishëm për eshtrat, imunitetin dhe shëndetin e trurit, e promovon shëndetin dhe vitalitetin, shëron shumë së mundje dhe në mënyrë të konsiderueshme, e nga dalson procesin e plakjes. Fisht e thatë përmbajnë triherë më shumë magnes dhe sa ata të freskët. Êshtë i pasur me kalium, kalcium, hekur, fosfor, bakër dhe vitamina B6, C si dhe beta karotin. Përmbajt e shumë e ullët e indyrnave dhe përmbajt e me lartë e fibrave, e cila do frutë dhe perime tjetër, është një nga arsyet se pse fiku do duhet të konsumohet çdo ditë. Pektina është një fibër e tretshme, e cila ul kolesterolin në gjak, ndërsa triptofani ndihmon me problemet e qarkullimit të gjakut dhe pagjumësinë. Përmbajtja lart e lartë e sheqernave natyror do t'ju sigurojë që truri juaj të përmnoj më shpejt dhe t'i pranoj dhe klasifikoj më mirë informacionet. Sigurisht, diabetikët duhet të kenë kujdes gjatë ngronjes të fiqve të thatë të cilët përmbajnë dy herë më shumë sheqerë se sa ata të freskët. Fiqë të thatë janë një burim i shkëllqyër, i shumë u dhe gjithashtu një vakt praktik, i shishëm, i vlefshëm për atletet rekreativ dhe profesionist, ndërsa në kombinime produktet e arrave mund të shërbejë Si një mezë dhe ideale, qaj i fikut shëron së të mundit e mëlqis, fytit, organeve të frimarjes, gurët e tëmësit dhe fshikzës. Përmbajnë edhe sterole bimore për të cilat është dëshmuar, se kanë një efekt të dobishëm në nivellet e kolesterolit në gjak. Sterolet bimore të cilat i përmbajnë fiqtë lidhen për molekulat e kolesterolit në zorë dhe kështu, pengojnë absorbimin e tij. Studimet kanë zbuluar komponime me efekte të mundshme antikancerogjene, me të cilat fiku është i pasur. Komponimet e testuar në studimet shkencore kanë treguar rezultate premtuese, sidomos kur bëhet fjalë për sëmundjen e prostatës dhe atë të lëkurës. Fiku i freskët arrin të përmbaj deri në 80% uj dhe 60% sheqer natyror. Si pas këtyre të dhënave do bia e konsumimit të fikut është shumë fisht, ashtu si dhe mënyrat e konsumimit. Shia e mbële fikut për në mënyrë të përkryer me shiet e kripura, si djathi i deles apo dhis, atë mund të ashtëm kompostove të ndryshme, të gjedrave me përbërje të pulës, Nga fiku i freskët mund të bëjmë komposto, reqel dhe pje të fermentuara. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin dheri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!